Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! derit! Dhe imbje dhe gjurit, tani mund të kurohe në shtopi, hani këto ushqime dhe do vini re ndryshimet befasuese. Ushqimet që hani mund të ndihmojnë në shëndetin e nyjeve, si dhe të kockave tuaja. Ushqimet që zgjithni mund të ndihmojnë në të shmangni problemet, por gjithashtu të lehtësojnë në probleme nësa do egzistojnë të tashmë. Nëse jeni duke luftuar me artritin, ka shumë ushqime që mund të lehtësojnë inflamacioni dhe të ndihmojnë në kundër problemeve të nyjeve. Një studimi kryer, gjithashtu, ka të reguar personave me artrit reumatoid që për 24% të djetës të tyre ushqimore mund të lehtësojnë në simptomat të ashpëtar të simptomave të tyre si pas Healthline për cilat janë ushqimet më të mira për të ngrënë për të ndihmuar në mbështetjen e shëndetit të nyjeve. Vaji i peshkut. Peshi të yndyrshëm siç është salmoni ose skumbria janë të pasur me acide yndyrore omega-3, për të cilat është treguar se ka efekte të fuqishme antiinflamatore. Përveç kësaj, ky peshk është gjithashtu i pasur me vitaminën D, e cila ka një aftësi të dobishme në shëndetin e përbashkët duke ndihmuar njerëzit me artrit të zvogëllojnë inflamacionin dhe të lehtësojnë simptomat. Bolguri Dritrat integrale si bolguri ndihmojnë gjithashtu në ulljen e inflamacionit, ndërsa produktet e rafinuar asë i mjedi bardë kanë efektet të kundër ta. Ndërushqimet që ndihmojnë në forcimin e kockave dhe mushkrive, gjithashtu ekspertët tregojnë regojnë nëse një jetë mund të lehtisohen. Ushqimet që ani, kur ushtroni, nuk duhet të shërbejnë vetëm si karburant, por edhe për fuqizimin e tyre. Në vënd që të rëmbeni disa ushqime jo të shëndechme, Ani disa lukë të rëshërë me fruta dhe me arat. Arat. Arat janë të pasura me përbërës që si kanë efekt anti-flamatore përveç acideve ndyrore omega 3. Si do qoftë, mos aroni sa arat janë më kalorim të mëdha, kështu që kufizoni konsumin e tyre në një grusht në dit. Lakra jeshile. Lakra jeshile dhe perimet e tjera me gjitha janë të pasur me lëndushqyve se që janë të lidhura me shëndetin e nyjeve duke përfshirë beta karotenin, antioksidues dhe vitaminën C. Lakra i jeshile është gjithashtu një burimi shkëllqyër i kalciumit që ndihmonë në mbajtjen të fordë dhe të kockave. Shafrani i ndis Ulluntimet ka në të reguar se ekstrakti shafranit të indis ndihmonë e lehtësimin e dhimbjeve të gjuri. Hudhra Hudhra ka shumë përfitime shëndetsore që mba, ndër të tira, për mes tyre, mund të zvogëloni rezikune së mundjeve të zemrës dhe demensën. Përveç kësaj është treguar se ka një efekt antiinflamator që mund të ndihmojë në uljen e simptomave të artritit. Shtimi i hudhrës në dietë mund të ndihmojë gjithashtu në lehtësimin e simptomave të artritit dhe në shëndetin tuaj më të mirë në përgjithësi. Xhënxhefili, përveç përmirësimit të shijes së çajit, suprave dhe ëmbëlsisërave, xhënxhefili është gjithashtu i mirë për njerëzit që kanë probleme të përbashkëta. Janë bërë një sër studime mbi efektet e xhënxhefilit dhe një prej ka treguar se përbërësi i tij bllokon prodhimin e substancave që nxisin inflamacionin në tru. Brokoli. Nuk është sekret që brokoli është në të vërtet një nga ushqimet më të shëndetshme, por që shoqërohet gjithashtu me uljen e procesit inflamator. Përveç kësaj, përbërësit e tij kanë efekte që zvogëlojnë simptomat e artritit. Manaferat. Antioksidues vitamina minerale të gjitha të gjendët e manaferat të preferuara dhe gjithashtu ka një efekt të mirë në ullin e inflamacionit. Gjëa me mirë për ju është që mund të zgjithni disa loje të manaferave. Vaj ullirit Studimet ka në treguar se vaj ekstra i virgjeri ullirit do të zvogëlojë në mënyrë të një pasnjëshme inflamacionet të uajat dhe problemet e artritit. Zbuluar gjithashtu se në rastin e artritit mund të ndihmojnë nga dalësimin e përparimit të tij, si të në lehtësimin e simptomave. Zgjedhja e ushqimeve mund të ketë një efekt të dobishëm në shëndetin e nyjeve tuaja dhe të, të lehtësojë simptomat e caktuara. Për fat të mirë ushqimet që janë të pasura me komponent të fuqishëm dhe lehtësisht të disponueshëm, kështu që varet nga ju nga ajo që zgjidhni të konsumoni për të ndihmuar trupin tuaj. Dhimjet e artritit që shfaqen kryesisht natën mund të prekin kryesisht njerëzit që vuajnë nga problemet të forta të gjunjve. Në rastet të tjera të shfaqen si pasoj e problemeve të nervave të këmbës, dhimbja mund të bëhet kronikja dhe të, të ndikoj në cilësi e gjumit. Por qëfar shkakton dhimbje në gjurit më shumë? Osto artritit dhe reumatizma. Këto së mund mund të shkaktojnë në dhimbje të forta të gjurit. Shumër për personave që vuajnë nga këto së raportojnë në dhimbje të forta të gjurit veçanë në rishë gjatë natës, kur trupin të ure pushon. Simptomat të tjera përfshin inflamacionin, mungesë, fleksibiliteti dhe vështirësi në lëvizje. Inflamacioni tendinave Inflamacioni të ndinave prek zakonisht njërzit që janë në mbi pesh ose ato që meren me sporte. Këtu bëhen pjesë sportet intensive. Këta njërës ka në dhimbje të erë pasërshme të gjurit gjëtë natës kërë trupi të rësh në pushim. Gjithashtu, receta naturale e dhimbjeve të gjurit janë një ndihme mirë për të lehtësuar problemin të uaj. Në kryet të listës që aktiviteti fizik. Si pas ekspertve, dhimbja e gjurit si pasoja artritit mund të kurohet duke rënë në peshë ose duke u marrë me aktivitet të moderuar fizik. Aktiviteti fizik i bën muskuit për e gjurit në të fort, dhe gjithashtu lehtëson problematikën të uaj. Në ndihme do ju vje dhe përdorimi i kompresave të ngrohtat. Kompresat e ngrohta mbi gjuhë ndihmojnë në, në, largimin e dhimbjeve në mënyrë natyrale. Kompresat duhet të mbahen mbi gjuhë për të paktën 15 minuta. Në ndihmë do ju vije dhe përdorimi i shafranit të indis. Shafrani indis është në mënyrë efikase më i mirë se medikamentet, por mund të konsumohet çdo ditë për të zbutur simptomat e artritit dhe për të lehtësuar dhimbjet e gjurit. Ato që mund të hapi çdo ditë si çaj duke shoqëruar me xhenxhefil do të kenë edhe benefitet për të lehtësuar një sër problematika të gjunjëve tuaj. Në ndihmë do ju vi edhe përdorimi i xhenxhefilit. Konsumi i rregullt ditor i xhenxhefilit ofron një zbutje të ndjeshme të dhimbjeve të gjurit gjatë ecjes dhe pushimit të trupit. Zjeni 1 cm xhenxhefil në një, një gotë me ujë dhe më pas e konsumoni. Për të parandaluar Problemin tuaj të dhimbjeve të gjurit duhet të ndiqë një këshillat e ekspertve. Mjekët dhe ekspertët rekomandojnë në disa apa parandaluese për dhimbje të gjurit gjëtnatës. Sigurohuni të flinje në një shtratë të reaqëm që mundëson pozicion të qetë të gjumit. Këshillohet të bëni një dush të ngrohtë për para gjumit. Mos pini alkohol dhe kafe për para gjumit. Bajni këmë të pakzat të ngritura duke vendosur një astek në, në tog. Gjithashtu mos kryeni aktivitet fizik të pak të në tre orë për para gjumit në mënyrë që të mos prekeni nga këto dhimbje të forta. Artroza e gjurit është një sëmundhje që shpesh është degenerative dhe prek kryesisht masën kockore të gjurit kryesisht e moshat e theksuarat të cilat janë në një mosh të caktuar si pasoje dëmtimeve të shumëta që kanë pësuar. Gjumit janë pisa me for të trupit, por edhe më problematike për shumë persona. Kur një gjudhem ose më keq të dy për tyre, kjo ndikon me njëherë në jetën tuaj të, të përdiqme. Nuk mund të ecë një liri, shtu ule të ngrijeni në njësër problemesh të tjera, por e keni menduar ndonjëherë njërë përse ju dhe minë gjunjët. Ka disa shka që edhe se mundje që shkaktojnë në këtë simptomet të pakëndshme, të cila do t'i shpikojmë në këtë video. Nëse ju dhe minë gjunjët ose njëri për tyre keni pasur rëzime ose keni pasur dëmtime, Me siguri keni thyer një nga kockat ose keni shkaktuar në një fraktur. Nëse dhimit janë të vazhdueshme ose të padurueshme, duhet në gjdo rast të konsultojni me një mjek specialist. Dë njërë frakturat mund të ndodhin edhe para nëse pa pësuar trauma të forta, por edhe duke i përdojrë gjunjën në të njëtë një lëvizje nga pozicioni për një kohë shumë të gjatë. Kësë forcim dollë kur i përdorim gjunjën të uaj më shumë nga ta mund të përbalojnë për një pajisje që fillon të ndjej dhimbje. Nëse kryeni aktivitet sportiv si vrapi, futboli, basketboli dhe dëgjoni se gjunjët papritur kërcasin dhe shkaktojnë në dhimbje, atëherë mund të keni dëmtuar ndonjë tendin. Kjo ndodh kur ligamenti është dëmtuar pjesërisht ose të rrecur nga ndonjë lëvizje e forcuar e gjunjëve. Dëmtimi i ligamentit të kofshës nuk duhet të kujdeseni për muskuj dhe për kockat vetëm në momentet të caktuara, por duhet të qëndroni gjithmonë të vëmendshëm ndaj lëvizjeve që kryeni dhe gjendjeve të tyre shëndetësore duhet të ndryshoni edhe stilin e jetesës në mënyrë që të paraqit në një jetë sa më të shëndechme, pa e degraduar më shumë shëndetin të uaj të gjunjve, pasi ato janë vendimtare për jetër. Vëmëndje, informacione në këtë video ka në përqëllim që të plodësoj, të mosë zvëndësoj në këshilën nga miku juaj, ose ofru e si i kujdesi të uaj shëndetsor, dhe nuk ka në përqëllim që të mbuloj në të gjitha përdorimet e mundshme, masat para prake ndërve primet, ose efektet e tyre negative në shëndet. Pas i ta digjonit këtë video, do juftoj ati bonit like, do të shpërndanit atë në profilin të uaj, në mënyrë që do informohen dhe miqët e tu.